që të kukur në e të në, në morën prej lakrishtës, për të gjithë në tanë dhe rrështë, të cërinë nëmër pove. From where I was positioned, the police came from lakrishtë direction. Okay. What happened? Atër shpar ndodhe? Qa e rrëja ma, qa të rrë. Ma më digu, gjënë e qa të ndodhe. They arrived, and I do not know what happened next. They put me down on the ground, they dragged me, they have done all sorts of things to me. Did they take you anywhere? At Kandurgutiku? For half an hour they kept me in the water there. You mean outside, on the ground? Yes. I was watering the flowers, so they put me there. Okay. And afterwards? Past time? Rea tush të panuar kanë në resha, më pasu në artë, në lëfa të më thonë, ku kanë kafeteria. From there, they dragged me up to the bar, where the coffee shop is. Yes. Po. Jo dhe atyre pun po në serje veç, po të një kamarja që po në ka po, zë gjenë asë vetë në vetimu ka po në të pljatë. U kam po njëtë, kam morë kam reqa. Për çka? Me sotës një për dhërgjimë në i lirë abdullohë. Për çka? Po në të një hen? Së një pëmë dërgu i lirët. I have sent this message to Idir. Ka po zë bëj krejt i lirë abdullohë. To Idir abdullohë. Ka po zë bëj krejt lirë rët një borqë. And it was all in regarding a debt. Idir asked me for 1,000 euros. I gave it to him. After some time, he has given this 1,000 euros to his neighbor that was in need. And during the time that Kosovo police and Kosovo justice has sentenced me, I sent this SMS to Idir. And it had nothing to do with what I've been accused of. The SMS was in regards to this